Tani nuk e kam thënë asnjëherë, po do ta them sot. Theu këtë që mos ta kupton që skuqesh. Kjo është korçarka e parë që un kam njohur në jetë. Ishte studente në akademi, ishte pak më lart se un, po un duke qenë më gjatë shikoja ato që ishin më lart se un. Edhe më rini sytë e Zamira, po asnjëherë nuk u ofruam derisa na afroi Partia Socialiste.